e përmende shumë mirë Don Gjunin. Ai ku fal Melita Mjekiçi, domethënë që edhe talentin vet, po çat kanale ka shfrytzu. Pesam se në cilën do emision tjetër të kish ku nuk e kish pas vrullën, jetë u kanë on top emisioni, ka rëndësi edhe emisioni ku je. Tash do. Meritoni tani ka pas edhe 20 artistë tjerë, po asnjëri s'ka deportuar sikur Don Gjuni, kështu që është. Kanë deportuar. Po për shembull Don Gjuni është domethënë shambulli mai mirë se si njeri nuk din me menagju karierën. E para, menagjmentin që aje ka pas, menagjera që aje ka pas, nëse ti ki hi edhe ki kritiku Don Gjuni, ata kanë hi edhe të kanë shaty. Mu disa herë edhe më kanë thonë veqe e famën se kështu kështu, apo kupten, që do më thonë edhe menagjmenti va që ti e merë se nuk din me menagju karierën. Do më thonë disa njerë do të me ubinë se ku ti e shtyrë publike, ti ki mu kritiku. Po se ajo bo shtyrë publike shumë shpejt edhe nuk e ka qëtë eksperiencë. E që kjo është erunë edhe fisin, ma kini lonë, au, s'krejt. 10 minuta na dhe shtë të pëtë. U dorsh me dhirë vish këta dë vlerë. E dush me nëzonë në rëndë, i bradhër o dorsh me mësu që të që dush ka i në nëzonë. Dush vetë me nëzonë, rënin. Në është nuk jem personi adekuat a ka s'ko VIP, se nuk mirë na me a ka s'ko VIP. Jo, ti e personi adekuat se ti ki emision bës, edhe paka shumë ki qasje me masën, e ti dush me dita ka, a nuk se ti i selektën, se ti nuk merë jo VIP, a? Jo, më po marë. Se unë s'kom po, ka në ki pas jo VIP, hajtë të në? Shamë, para njove këtë du dizi, është një reper i ri. Pas ke njësë që dash, pas e jo, jo, ka marrë dhe tjerë që s'ka vjetë. Pra, për shambull, u konë Zoja Nushi, për shambull, që është virale në TikTok, edhe... A, konë Zoja Nushi, famsh me Zoja Nushi? Influencer është, edhe... Famsh me po. Jo, është influencer e men, se për shambull... I famsh me jenë se të njojnë gjinja. Pse me orë, për shambull, unë e shtë në televizion notëve, ma për para dalë në TikTok edhe bëj klikime e fitoj pare për vete. Pse me dalë në kamerë të vës, për shambull. Po dhe, kjo është the new wave. Jo, njerë, jo, s'jam të volvish për atë vënë. Unë jam konën duka gjenë, këm pas e mision. Po, kjo, atë po për atë vënë, unë përkuptoj me qënë se është sot këtu. Se jam këtu, po. Vesh të e kryu, se falet bërë. Shkallo vetër, me thonë, nuk jam unë asë kushi që me full për. Jo, se ti e një adekat. Unë e jakum njës me televiziona, me atë vënë, me kanal 10, shën me duka gjenë, një falen dhe rej krejt, po që tash për shamëll jam të e bud vetë. Pse se po paguhet mirë në TikTok, në Facebook, në YouTube. Klikimet, po. Edhe tash pse në ashtu që ato klikime mi marrë televizionit, të konë i marrë une, i marrë Malsore, i marrë Rona, i marrën Vesa Vlasaliu, për shambull, e kom pas në podcast, do me thonë, ka shpërthype i klikimeve. Edhe ajo e ka që... Edhe përqindjen pra? Jo, se një për përqindjen. Thonë, kom thonë, kom ju him përqindje televizionit. Për ndryshe...